Përshëndetje. Unë jam Kleta Tani dhe sot do bëjmë leksionin e testimit të forcës muskulare të muskujve të trungut, ose të trupit. Lëvizjet që do testojmë janë fleksioni i trungut, fleksioni me rotacion të trungut, ekstensioni i trungut dhe elevimi i pelvisit. edhe pse pelvisi është pjesë e trupit ku pahet. Uh, Tani, të fleksionit trungut janë disa regula kërësore para prakish para se të shkojmë të fotot që të shikoni uh, realisht si, si testojt, forca muskulare. E para punës që gjatë testimin duhet të uh, eliminoni levizjen ose aktivizimin e muskut i liopsoas. Dhe këtë e bëni duke pasur një astek posh gjujnëve dhe duke pasur gjujnë dhe koksofevoral në semifleksion. Sepse nëse aktivizohet i liopsoasi, atere e mund të ndikoj në mos levizjen ose në romin e, maksimal të, të fleksionit, për arsu sepse i liopsoasi implikon shumë në, në fleksion të kokso femëral dhe në ekstension të trungut. Gjithashtu gjithmonë bëhet të vëreni lëvizjen e kërthizës. Pse? Uh, në përgjithësi, e këtë e kemi thënë dhe tek vlerësimi i posturës. Uh, kur vlerësoni posturën, mund të shikoni që kërthiza mund të anojnë anë majtas ose djathtas, uh, duke parë cilët grup muskuj mund të jenë më të aktivizuar, ana e majtë apo ana e djathtë direkt pus abdomen, për shkak të muskujt abdominal në përgjithësi. Kështu që nëse pacienti mund të ketë um, ullet të forcës muskulare të një grupë, të një ane uh, të muskullë abdominal, atër do shikoni që kërthiza um, uh, drejtohet ose në i farë mënyre anon nga ana e muskullëve që janë më të fortë. Kështu që, që nëse pacienti bën fleksion të trungut dhe shikoni që kërthiza anon më shumë majtas ose djathas, atër e kuptojt që në nëse anon më shumë djathas atër, atër e që në anën e djath muskullit abdominal janë më të fortë se sa në anën e majtë. Pas ta, keni parasysh që romi ose range of motion të, të trungut në një farë mënyre mund të kufizohet nga disa arsuetime, mund të jetë në lingarkesa e ligamentve të shtus kurizore, që do thot nuk lejojt le e shtus kurizore a shumë se sa duhet jetë, mund të jetë pozicioni krarorit, këto do amarem dhe sidomos të, të vlerësimi i frimarjes, por pozicioni krarorit mund të keni një hiperkifos të rakale dhe krarorit jetë i të kurur, kështu që auto, e, krarorit jetë në pozicion në pozicion, në shpatullat në protraksion, të keni hiperkifos, deklarori është për brënda një farë mënyre, Kështu që kjo do në një do do pengoj lëvizjen në fleksion maksimal ose dhe e kundërta, që mund të keni krahasorin në pozicion kranial dhe kjo mund të pengoj në lëvizmërinë të fleksionit të trungut. Mund të keni dhe degenerime të diskut ose mund të jenë dhe dëmtime të diskut në një farë mënyre, të cilet mund të shkaktojnë dhimbje gjatë lëvizshmërisë, kështu që, që pacienti juaj nuk e bën dot fleksionin e e trupit. Kështu që këto duhet i keni parës të keni parasysh para se të testoni forcën muskulare të muskujve abdominal. Në përgjithësi kemi thënë edhe të hyrja edhe të testimet e tjera që fillojnë nga grada e 3 por të kë muskujt e trungut këshëllëm të fëllëm nga grada e 5, dhe për arsu sepse grada e 5 me gradat e tjera ka diferencë të kë pozicionimi duarve. Grada e 5, te grada e 5 pacienti pozicioni fillestar është i njëjtë te pacienti. E shikojnë që pacienti pozicionon supin, këmbët janë në semifleksion që të eliminohet aktivizimi i iliopsoasit. Te grada e 5, duart e pacientit janë te pjesa oksipitale dhe brylat janë përpara. Dhe pacienti kryen fleksion të trungut. Ajo që juve duhet të vëzhgoni si fizioterapist, është se sa ngrijet pacienti nga dysheku. Në përgjisi, këndi poshtë të miskapëllës dhe me si tyrë një farë mënyrë, duhet të ngrijet 5 cm nga dysheku, po thuaj se një pëllëm nga dysheku. Nëse pacient mund të ngrijet një pëllëm nga dysheku, atër kryet gada 5. Por, kini parasush ditë testimi duhet të bëjt 3 herë. Pse? sepse mundet pacienti i japë i e ti maksimale dhe të kryë levizje një herë, përre në ditë nuk e bëndot. Kështu që përvojnë të të thoni pacienti bëjt 3 të bëjt tre herë të njëtën levizje me forësën e ti ashtë sa mund të atë Nëse kryën tre herë levizjen, 5 cm si për dyshekut ngrijet e, trupi, atere qëhet grada e 5. Se si pacient nuk e bëndot të televizit, atere shkëm të grada e 4, dhe grada e 4, grada e 3 dhe grada e 2 testojnë stojnë në të njëjtën mënyrë. Duart janë të kryqizuar a para trupit dhe pacientin ngre trungun lartë. Diferenca është e tilë. Se grada e 4, pacientin mund të ngrijet ose këndi poshtë të miskapullave do jetë 5 cm lartë dyshekut, atere kosë dërët grada e 4, Të grada e tretë pacient do jet ose angull inferior skapullë dhe pjesa poshtë me skapullë dhe ngrijet më pak se 5 cm nga dusheku, por do ngrijet nga dusheku, kurse të grada e dytë, pacient do ngrijet vetëm kokën dhe pjesën e sipër me të skapullave, ose supet, mund të themi, por skapullat dhe angullus inferior skapullat i qëndrojnë në krevat. Këshu që Kjo është diferenca, grada e 2, 3 dhe 4, diferenca është se sa ngrie shpatulat nga dysheku. Te gradëja 4 ngrie 5 cm, te gradëja 3 ngrie më pak se 5 cm, por ngriehem të gjithë shpatulat nga dysheku, kurse te gradëja 2, pacienive ngrie vetëm kokën dhe pak sa pjesën e sipërme dhe të skapnave, por shpatulat pjesën e poshme ngrie në dyshek. Dhe kjo të regonin në nërë forësën e musëve abdominal, sidomos të rektus abdominis, se sa mund të forcojt a i gjatë lëvizjes kundër gravitetit. Nëse edhe këtë gjë pacient nuk e bëndot, atër e testoni gradën e parë, dhe gradën e parë dhe gradën e zero, testojt në formë do të, të vjuve, vendos një duar të pjesa e poshtë me erektis abdominis, dhe pacienti kolitit ose qesh, dhe shikoni të kurjen muskulare, është shumë e palpushme, shumë e thjesht për të kuptuar, dhe nëse realisht nuk e i një aktivizim të muskujve, gjatë kohës si qesh ose kolitit, atër Kuptojt që është problematike gjëndja. Kjo është për fleksionin e thjesht. Më pas kemi fleksion të trungut me rotacion. Në të vërtet, këtu vlerësoni më shumë muskujt oblik, oblikun eksternus, oblikus internus abdominis. Kini parasysh që oblikët janë në form x-i, një form një oblikët ekstern vinë nga jash për brënda, oblikët intern vinë nga brenda jashtë, ose edhe kundërta vajse versa varet si e shikoni, por në ditë tek mund të shikoni që obligët janë në formë x. Kështu që në famën nëse pacienti juaj do bëj fleksion me rotullim në anën e djathtë, atëherë aktivizohet obliku intern i djathtë dhe obliku ekstern i majt. Do të thënë, në anën që pacienti rotullohet, aktivizohet obliku intern, abdomen intern i të njëjtës anë dhe oblikus abdominis uh, ekstern i anës e kundërt. Këtë mba e një mëndë, sepse kjo është rëndësishme. Dhe gjithmonë të të stonë e anë e majtë dhe anë e djastë kuptohet. Koncepti është pojë njëjtë si me fleksionën e trungut të thjesë për parotacion. Pacienti i uaj, gjithë të të këtu edhe këtu me gradën e 5, vendosë duar të pjesë oksipitale dhe bryllët janë drejt afer fytyrës dhe drejt me trupin, dhe pacienti bën fleksion me rotacion. Shumë e nëzishme është që të bëj fleksion me rotacion të njitë kohë, ko. që mund të i thoni të ngritë trungun dhe të shikoj këmbën e ti të majtë ose këmbën e ti të djaftë. Ne Juve këtu do vlerësoni se sa ngrihet shpatulla e kundërt. Porsehm në këtë rast pacienti juaj rotulloret në anën e majt. Kështu Juve do vlerësoni shpatulla e djathtë, skapula e djathtë, sa ngrihet nga dysheku. Nëse angulus inferior scapulas së djathtë ngrihet 5 cm nga dysheku, 3 herë, me provë 3 herë, atëherë pacienti konsiderohet që është grada e 5. Nëse pacienti nuk e bën dot këtë lëvizje, atëherë shkonet dhe testoni gradën e 4 tretë dhe të dytë bashkarisht. Kështu që, nëse pacienti juaj, po e marrë gjitha që të shikon, nëse pacienti juaj, grada e 2, 3 dhe 4, ka duar të kryqizuar a para trupit dhe bëm po të një lëvizje. Qëfar vlerësoni të grada e 2, 3 dhe 4? Të grada e 4, angudu superior s'ka u kundërt nga lëvizja, do më thënë nëse pacienti rotullojt në anën e majt, atër shikon një s'ka e majt, atër shikon një s'ka u plusë kundërt nga lëvizja, do më thënë nëse pacienti nga lëvizja, Nëse nuk ngrihet 5 cm nga dysheku, por ngrihet disi, atë është grada e tretë. Nëse nuk ngrihet fare shpatulla nga dysheku, por ngrihet vetëm koka dhe pak pjesa e sipërme e shpatullës, atëherë është grada e dytë. Kjo është diferenca 2, 3 dhe 4. Nëse pacienti nuk e kryen dot as do gradën e dytë, atëherë do të testoni gradën e parë në të njëjtën mënyrë si testuat direkt ps abdomenis, po thjesht duart nuk i keni drejt të kërthisa, po e keni pak më lateralisht afer spinës, uh, e lija ka anterior superior, ku është dhe oblikët intern. Uh, dhe gjithës si palpimin do shikonit dhe të kë uh, videot praktike. Dhe këtu pacienti kolidit ose qesh, dhe juve shikonit nëse ka aktivizim dhe të kurje muskulare. Kjo është për fleksionin, për ekstensionin. Kini për asysh që ekstensionin trungu të stërë në një farmenë në, në dy mënyra ga fleksioni maksimal në, në plani në ekstension në plani horizontal, në nga plani horizontal në ekstension maksimal, dhe të dhe shpjegaj. Shkojmë të grada e 54, këtu realisht dhe të thonë nga grada e 3, dhe pasë të shkojmë të grada e 4 dhe e 5, nuk është e njëta gjithë si fleksioni. Uh, grada e 54, shkojmë i pacienti, gjokë si pacient dhe pjesë të krarori dhe koka janë njash krevatit. Ju si fizioterapist dhe fiksoni pjesën e pelvisit dhe pjesën lëmbare të... të të trungut, zonë regioni lëmbar. Pacienti shkon në, është në fleksion maksimal, kryen ekstension dhe i të zonë horizontale për regioni të rakal, këtu të stonë regioni të rakal, dhe më pas bën ekstension maksimal lartë dhe këtu të stonë regioni lëmbar. Këshu që nga fleksioni maksimal në ekstension dhe i të, këzo, të plani, hor, uh, horizon, plani horizontal në këtë rastë, për plani frontal kërë drejtë, atëre pacient testoni stoni zonë të regionit të rakal. Nga kjo moment në ekstension maksimal, atëre do vlerëson të do të regionin lëmbar. Kjo është diferenca. Grada e tret është i njëti pozicion, thjesht lëvizja është pa rezistencë dhe juve fiksoni pelvisin, Nëse pacienti juaj kryen gradën e 3, atëherë do vendosni një rezistencë midis skapulave dhe do testoni gradën e 4 dhe gradën e 5 me rezistencë minimale dhe maksimale. Ndërsa nëse pacienti nuk e kryen dot gradën e 3, atëherë do ta vendosni pacientin në të gjithë pjesën e dyshekut. Do shikoni që krahori këtu është i pusitur dhe koka e pusitur në dyshek. Dhe pacienti nga uh, pozicioni horizontal shkon në ekstension, dhe juve testoni paka shumë në i farë mënyre regionin lëmbar më te përsesa regionin të, përse regioni të rakal në i farë mënyre. Dhe, pa, dhe kjo është grada e dytë. është kundrejt gravitetit, por nuk është ekstension maksimal. Pra ndaj qëtë grada e dytë. Kurse grada e parë dhe grada e zero, juve të palponi muskët e rektor spine që rrejtë se përqanë gjithë shtunë kurizore, të regionën lëmbarë dhe regionën të gjatë kohës që pacienti po mundoj të krye i ekstension dhe shikoni ka të kurje muskulare ose jo. Normalisht mund të ndodhi që një anë është të kuret më shumë se sa nga tjetër, këtë do të vlerësoni ju kuptohet. Kjo është për ekstensionin dhe levizja e fundit është levimi pelvisit që të testoni. Elevimi pelvisit është uh, më i ndryshëm nga të gjitha pozicionet e tjera, sepse gada 3, 4 dhe 5 uh, testojnë me rezistencë. Arsye pse testojnë me rezistencë është sepse testimi është në pozicionin horizontal, kështu që graviteti këtu pacientin e ndihmon. Prandaj dhe gada 3 është me rezistencë. Pacienti është në pozicionin supin dhe e shikoni që pacienti është i mbajtur te krevati vet. Ky është fiksimi, pacienti mbahet vetë te krevati. Ju si fizioterapeut vendosni rezistencën dhe kapni kavilin e pacientit, normalisht pa e tërhequr shumë, i thoni pacientit që të ngrej gjithë këmbë dhe të krye i levim të pelis, ose që të afroj, mund të thoni të afroj legjeni në afër kraharorë, kjo është koncepti. Dy gjera duhet të keni parasysh, nëse ndodhë rotacion i pelvis, i mund të fiksoni këmbën tjetër duke e përthyër, dhe, dhe pacientin nuk duhet të krye fleksion të gjurit dhe të kokso femorari gjatë kohës që kryen në levizin. Këto janë gjera kërësore që të keni parasysh. Gradën e 3 të testoni me rezistencë minimale, dhe më rezistencë kundrejt lëvizjes, pacientin grek ka më lartë, juve kryeni rezistencë në drejtim ka u që dhe i fa më ku nuk doni që pacientin të ngrej këmbën. Uh, grada e 4 është me rezistencë mesat të mesme, dhe grada e 5 me rezistencë maksimale, dhe të, të shkoni lëvishmërin. Nëse pacientin nuk është një aftë të kryoj asë me rezistencë minimale, gradën e 3, atërë do të testoni gradën e 2 që është po i njëta lëvizdje, Thjesht juve nuk keni rezistencë, pa cilin mundoj të kryoj levizin e të ngrej pelvisin pe uh, afër krajrorit, por pa rezistencë. Kjo është grada e dytë. Nëse nuk e kryen dot as edhe këtë lëvizje, atëherë juve palponi sipër kreshtës është sipër kreshtës dhe pak në drejtim posterior nga pas, kuadratus lumborum, te video praktikë do shikoni realisht ku ndodhet dhe, dhe pacienti mundoj të kryoj lëvizjen dhe juve ndjeni nëse ka kurje muskulare ose jo të kuadratus lumborum, sepse ai e kryen këtë lëvizje. Uh, dhe me këto me slajt e mbyllim leksionin e testimit të, të forcës muskulare të muskujve të trungut, uh, shikoni videot praktike për të kuptuar më mirë slajtet dhe shkoni dhe downloadoni leksionin me detaje mbi muskujt dhe detaje uh, mbi pozicionimet. Ju falemi dirit shumë për të mëndjen.